Mbesin po në këtë temë, te libri dhe bibliotekat dhe Edi Luxha sot ka shkuar tek një shkrimtare. Zonja, është një kolege jona dhe është një emër i dëshmuar në letërsinë shqipe. Po e shoh që kjo kolegja jon Iliria që është gazetare, shkrimtare, po e bën, po më duket atë sistemimin e fundit të librave, i ka mbetë ndaj libër, kështu e fundit që e ka lexuar, është edhe, ha? Po i vendos aty ku e kanë vendi. Hajde, po bëjnë Edi. Mirëmëngjes Edi. Mirëmëngjeset. Mirëmëngjes juve në studio, mirëmëngjes për gjithë shikust, ju përshëndes shumë nga shtëpia e zonjës Zojmi. Këtu në kryeqytet është e vërtet, zonja Ilire po i sistemon kështu, po e ka një hallë dhe ka problem ku me i lën librat. Në fillim shumë mirë tha grant, në fillim të emisionit që në çdo banesë që ndoshta u bardh, zonja Zojmi ka pas problem që këto, kjo pjesë nuk kanë qenë vetëm mobiljet problem këtu, po edhe këto librat, po për më shumë të nga të regoj vetë zënja zojmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Edi, mirëmëngjes Visar, mirëmëngjes ju në studio dhe të gjithë shikusit e programit të mëngjesit të Radio Televizionit të Kosovës. Në fakt, duhet të them një të pohoj atë që sa po e thej, Edi, kur ne u bartëm nga banesa ku jetoni ma herët në Olpianë, dhe thirëm disa punëtorë ndihmës që të ndihmonin të i bartëshim gjërat këtu, u të merruan kër i panë gjitha të pako me libra. Dhe pyetja e tyre, zonë, për qëfar duhen gjithë të libra, sepse ishin shumë të rëndarë, që ka që një problem. Agroni e thamë fillim të emisionit, kënë gjarje, po, që ja kishe të regu. Është balafaqu, sigurisht. Natyrisht që është problem, sidomos për ata personat të cilët jetojnë në banesa, në apartmane, kur nuk ka hapësirë mjaftueshme. Këto në fakt është një pjesë e librave të mi, një pjesë tjetër gjendet të shpërndara në përdhoma të tjera këtu në këtë banesë ku jetojmë ne, një pjesë tjetër gjithashtu ka mbetur në shtëpinë e lindjes në Prizren, kështu që gjithmonë me shpresën që do ta gjejmë diku një hapësirë më të madhe dhe ëndra ime është ta bëj një kat, kështu vetëm bibliotekë, vetëm libra. Bisedojmë me këta kushit, mos po na shesim banisër. Me marr vetëm për bibliotekë. Po, jam lënë këtu. Kështu që ideja e një prej, po mendoj nuk është problem vetëm tek ju, pasi që apartamentet nuk kanë shumë hapësinë edhe definitivisht po është problem jo vetëm për ju, po gjithë të ata që po shkojmë ta realizojmë këtë rubrikë. Sidoqë të jetë, këtu janë veprat e juaja që i keni të realizuar, janë realisht 11 që i keni realizu. Të regom, zënja Zojmi, që ka kishkrujt ma shumë edhe ku je ma shumë e profilizume? Unë jam e dashruar pas poezis. Gjithmonë kam shkruar dhe kam dashur poezi, dhe më tonë qështë e fëmi, në krahës poezis, gjithashtu e kultivoj edhe prozën, mirë po edhe publicistikën. Kam të botuar, si që e the, 11 libra, pas prej tyre janë poezi, tani mund të shojnë të bashkë, që dhe shikuesit kanë koreshti, kjo është libri i parë, me cilin kam debatuar si autore, debatuar. Në vitin 90 isha një vajzë e re, sa po kisha përfunduar në atë kohë shkollën e mesme, këmbanat e mëngjesit, poezi, me shumë frikë, me shumë stres, për të dalur para opinionit, edhe pse kisha botuar shumë poezi, në përshtypin që botuar në atë kohë, këtu e se gjitha revistat. Pastaj kam vazhduar prap me poezi, këtu e kemi edhe libri tjetër, kjo është një botim i vitit 2000, Balad e Bardh. Dua të përmend edhe një fakt që praktikisht iniciatore e botimit, sepse ka dalë një serie e libra me poezit e autorit ndryshme, ishte Sazana Qapriqi, profesoresha anglishtes, për këthyjesja që vdicë tani së fundmi. Ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm për letërsin femërore dhe afirmimin e letërsis femërore, si të ne, po gjithashtu dhe përkëthimin letërsis femërore në botë. Kam vazhduar me një roman, është botimi e vitit 96, romani imi i parë, në fakt, Fashitja e ëndrave rebele, kur është botuar në atë kohë, sepse është një roman dashurie, mirë po përshin edhe rrethanat e luftës të cilat mizotronin në atë kohë në Kosovë, është shitur, mund të them, në fat rekord, edhe pse as kishte rrjet shitjes para lufte, asë nuk i kushtoj, do të thëjë shumë rënsi libri, të mirë po, qëditërisht, libri gjithmonë e gjenë rrugën të lexuesit. Ky i treti, po, janë shumë, fakt, po vazhdojmë pastaj, me njëherë pas luftës, ka qenë një botim i shumë rënsi shumë për mua, po besoj edhe për opinione. Botimi i librit në Itali, unë trena për blatëse, është një libër publicistik, ku unë jam bashkautore me një gazetar dhe një mik timin, Filippo Landi.
Ky botua në fund të vitit 99, domthonjë më një herë pas përfundimit të luftës në Kosovë, dhe këtu pothuajse janë shkruar gjithashtu. Po shihen këto të trenit. Po, fotografia është të trenit. Është në mramor, është fotografi autentike të cilën e ka bërë Filippo, domthonjë gjatë të punës së tij në Kosovë dhe i përshtatej. Është përfime në italisht, po. Po, është shkruar në fakt në italisht. Këtu kemi edhe fotografi nëse shihen sepse janë gjurmë të njerëzve të cilët kanë ikur. Dhe ju kanë mbetur albumet e fotografive dhe gjësendet e tjera. Ky libër, unë të tham që ka arritë një sukses jashtëzakonshëm shumë atje, sepse madje është futur edhe si literaturë dhe ju jepet studentëve në disa universitete të Italisë në kuadër të shkencave politike dhe sociale, sepse mësohet më shumë për luftën në Kosovë dhe atë që ka ndodhur këtu. Po ndihesh aty si ju e kompletuar, pse botova unë një libër për Kosovën, për luftën dhe për gjithë atë që ndodhi këtu në gjuhën italiane, ndërkohë që publiku këtu nuk e kishte idenë që kishte shkruar një libër të këtill. Prandaj, edhe vendosa ta përkthej, pak është e çuditshme sepse shkrimtari në fakt nuk e përkthen vetveten, apo? Mirë, po unë vendosa ta bëj një gjë të tillë, i theva pak disa rregulla, thaq kështu. Edhe një trem për blaz doli në gjuhën shqipe. Po shihni, gjithashtu është lexuar, është mirëpritur, mund të them. Sigurisht edhe pas 21 viteve të përfundimit të luftës ne ende kemi shumë rrëfime për të thënë dhe shumë çka për të treguar. Patjetër. Dhe vetë fakti që dje kishim ditën e zhdukurve dhe po shihet që mbi 1638 nëse zgaboj është numri i zhdukurve, domethënë ende jemi duke i mëkuar plagët dhe këto ende plaga po, plaga hapur. Pa dyshim. Edhe libra të tjerë, të cilët ka tani për shembull me... kjo është me poezi, është një libër që është botuar në Portugali, Amnesia. Flasim për diçka pak më të ndritshme, sepse është mëngjes dhe tua ndriçim pak të disponimin. Shikuesve tani. Është në kopertinë, po duket i rrezikshëm pak. Amnesia. Po, është që është punuar në Portugali atje nga disenjatori, domethënë lidhet me një titull i poezie, gjithashtu është mirë pritur. Pas këtij kam botuar një libër në Francë, gjithashtu edhe ky me poezi, Selafa. Ky është fundi, nuk është fundi i letërsisë, po do është tash fundi, është lidhur me titullin e poezisë, gjithashtu është pritur mirë. Madje edhe kam biseduar edhe me vizitor, edhe me shkrimtar kur isha në panajirën e librit në Paris në vitin 2019. Unë do të rregoj këtu një detaj, sepse e kam ruajtur dhe do ta ruaj sepse më bëri përshtypje 2019 që enka, si isha shumë e sigurt. Në qeset e panajirit të cilat jepeshen falas për vizitorët, për hetë parë, figuron edhe Kosova, po e shihni. Madje, e kemi edhe flamurin, po, edhe shihet Kosova, sepse është era e parë në historinë që Kosova prezentohet temi zyrtarisht, kishim edhe një debat për letërsinë e cila shkruhet në Kosovë. Ishte përvjetori i marrëveshjes Rambojes dhe disa përvjetor të tjerë të cilët u lidhen me këtë panajir librit që doli bukur, domethënë në nderim të Evropës. Që nga shumë e bukur. Kujtimet, edhe kujtimi mirë. Po, sigurisht kanë mbetur një kujtim prej vizitës sime sa isha atje në Paris. Në PSH zonja Zojmi për të gjitha librat, po ka edhe padyshim nuanca në shtëpinë të juaj shembull të kësaj pjese plisit. Po. Pastaj veshjet tradicionale mund të disari me stema e presidencës e shumë disa gur, përveç librave jam adhuruse madhe edhe e stemave, dhe më thane edhe këtyre gjësendeve, kujtive, sepse nga do që shkoj, timet e mija gjithmonë pëlqen të marrë, diçka më në përshom Saranda, Londra, Benediku, të e kemi Geshan, në gjatë vizitës kur ishim një Japoni, më pëlqen të marrë diçka etnike, një kujtim të bukur, po që ndoshta nesër pas. Edhe në fund vetëm këto mbesin mend, duket kështu. Besoj që po. Unë jam munduar përveç këtyre po e shihni që pak edhe ti sistemoj. Sa kam pasur mundësi, domethënë aty ishin librat e mi, lart janë edhe antologjitë ku janë botuar nëpër botë. Është një libër i gazetarisë së shihni sepse do na tfush jam mjaft e fokusuar me studime. Pak letërsi botërore, libra studimeve juridike të ndryshme. Këtu kam fjalor sepse merrem edhe me përkthime nga anglishtja dhe italishtja kur kam kohë. Më pëlqen thjesht për çefit, edhe është një diçka shumë e mirë besoj. Këtu mirë, te gazetaria këtu.
Tu do të thonë është ajo literatura. Te cilat libra më shumë e gjen veten, e kom fjalën çka lexon më shumë, jeta ata bestsellera që zakonisht i lexojnë gjithë bota apo ke ndonjë cili është autori jo t'i preferu? Kam shumë autor, nuk lidhem shumë për bestseller, sepse nuk do të thotë që është një libër bestseller, ndoshta që është. Që është më i miri, absolutisht. Varet prej preferencave tona. Ne lexoj natyrisht edhe klasik, ne lexoj Markezin, ne lexoj Kaderin, lexoj Kunderën, e kam shumë preferuar, është një shkrimtar çek, Milan Kundera. Lexoj edhe novelist, lexoj për shembull Ernesto Sabato, është i jashtëzakonshëm, ka është e pamundur Zweigun, letërsi italiane gjithashtu, për faktin që kam jetuar atje dhe jam e lidhur shumë me kulturën dhe me artin që kultivohet atje. Buzati për shembull, Moravia janë nga autorët e mi të preferuar, po më pëlqen të lexoj edhe psikologjinë, thua, lexoj mjaft edhe psikologji. Më pëlqen edhe se thash edhe studimet nga fusha e gazetarisë dhe botimet e reja i ndjek mjaft, sepse kam hyrë punë, punën time të përditshme, po punën time me student gjithashtu, edhe me trajnimet, mos harroj ti përmend, të cilat ne i bëjmë aty në shtëpinë tonë, në RTK, do të besoj që kanë pasur sukses sepse shihet nga puna jonë. Çka tjetër? Poezi lexoj shumë. Mos ta harroj, e kam në shprehi, nuk e di është e mira e keqe, nuk mund të fle pa lexuar. Më është një shprehi që unë e kam ushqyer që nga fëmiria. E kam dëgju që është më e mira për pjesën e trurit që vend këtyre qetësuesve në botë përdoret edhe libri, para se të flihet që një farë forme qetësohet pas një dite të lodhshme edhe me punë. Që në vend qetësuesve që ndoshta njerëz muin me i përdor të lexojnë libër. Është shumë e vërtet, shpesh herë vrej, ndoshta kemi secili nga ne nga pjesat të punës, nga pjesat e jetës përditshme. Mirë, po kur në mbrëmje struktura më atje në dhomën time, në këndin tim të leximit, më duket se gjitha ato fshihen kështu si me gomë, si me dorë. Më bën të ndihesh mirë, leximi është e ushqen trurin, e ushqen shpirtin. Vetëm përmes leximit ne faktikisht kemi mundësi sot e dim, kemi edhe përveç problemet me viza, kemi pandeminë e cila ka gllabëruar gjithë botën. Mirë, po kur lexojmë, udhtojmë në universe të tjera, bëjmë jetën atyre personazheve, miqërohemi me ta, kështu që është diçka në cila nuk mund ta paramendoj jetën pa libra. Kjo është më e bukur. Mirë, zënja Zojmi, duke të falëndërushëm, edhe duke shpresuar që patëm pak ndoshta me shfaq gjithë veprimtarinë tonë dhe këto libra, shpresoj shumë që kur të vijmë herën tjetër, bëjmë ndonjë zgjidhje më shumë për libra të tjerë. Faleminderit për urimin, faleminderit juve. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ishim bashkë me zënjën Zojmi në shtëpinë e saj, edhe siç e pat, treguam pak shumë për librat e zënjës Zojmi, po gjithashtu edhe për dëshirat e saj për me lexu edhe për dëshmërin e saj që gjithmonë e ka me librin edhe jetën me librin. Alketa edhe Agran, linja për ju në studio. Faleminderit Edi, sa pami të bukur po merë kështu. Serioz, edhe mrapa me libra. Po të rinë bukur libri, po të më thonë. Jo, sikur ajo pamja e menjëherë pas, do më kur ishim në karantinë, se cili kërkonin me pas libra mrapa. Ato tapetat me libra shiteshin flokë.